Për 17 ditë në Komisionin Shtetëror Zgjedhor janë paraqitur vetëm 10% e votuesve kontestues. Nga gjithsej 39.502 persona deri më sot në Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve kanë mbritur 4.100 paraqitje. 4.000 janë pranuar, 62 janë duke u proceduar, ndërsa 44 janë në fazë shqyrtimi. Pjesa më e madhe e paraqitjeve janë nga Çajri, Saraj, Aerodromi, Tetova, Kërçova dhe Gostivari. Të gjitha ata që nuk do të paraqiten deri më 19 gusht nuk do të mund të votojnë në zgjedhjet parlamentare. Kodi zgjedhor me ndryshimet e reja parashet që të gjithë qytetarët që janë në këtë listë dhe nuk do të paraqiten deri më 19 gusht, nuk do të regjistrohen në listën e votuesve. Me fjalë tjera, në zgjedhjet e ardhshme parlamentare ata nuk do të mund të realizojnë të drejtën e tyre të votës. Thalupka Guguçevska nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor. Nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor sqarojnë se pasi të shpallen zgjedhjet do të ketë periudhë për shqyrtimin e listës së votuesve. Të gjithë ata që nuk janë paraqitur në këtë afat, këtë do të mund ta bëjnë atë kohë, por vetëm personalisht në Komisionin Shtetëror Zgjedhor. Në këtë rast, procedura është shumë më e thjeshtë pasi përveç paraqitjes personalisht në KSZ, çdo qytetar mund të paraqitet në mënyrë elektronike duke ngarkuar fotografinë nga letër njoftimi apo pasaporta e tij, tha ajo. Lista e papastruar e votuesve ishte një prej arsyeve të anulimit dy herë në zgjedhjet e parakoshme. Komisioni Shtetëror Zgjedhor konfirmoi se për 40.000 votues ka nevojë për regjistrim aktiv, ndërsa 171.000 votues janë vendosur në listë veçantë si persona që kanë të drejtë vote në diasporë.